Zakonisht njerëzit kërkojnë këshilla për atyre që kanë bau diçka. Shembull. Bau I thjesht. Bau I drejt. Bau I përgjegjshëm. Bau vizionar. Bau I durushëm, I durushëm, I durushëm. Prita momentin lëvizi malet. Bau I pandalshëm. Bau dikur se dikur dërme o bau si ti. Mos fol, ndërto. Qysh kemi ndërtu na që 28 vjet. Me mira njerëz. Në përbore, në përshri. Dikush do të me kry këtë punë. Bau I gatshëm.